këto klipe të rënda, këtë James Harper me vaskra, me dushra, me fluskra. Tani artistët duhet jenë të aftë, Ariola Sheho, të përjetojnë dhe të hynë në petka të shumë personazhe. Normalisht edhe kënga kur shkruhet, nuk shkruhet gjithmonë për ata që janë ndarë, ose ata që janë duke u lidhur, po mund të shkruhet edhe për kategori të tjera personazhe, siç bëjnë aktorët më saktë, që hynë në role të ndryshme. Në fakt aktorë ishin personazhe që ndoqëm në klipin e James Arthur në këtë çast, kishin interpretuar shumë bukur historinë që kërkoi. Nuk e dim nëse aktori me cilin do të lidhemi tani drejt për drejt nga Prishtina ka marrë apo jo pjesë ndonjëherë në klipe muzikore, po nuk e besoj. Në zanafillat e tij. Mirëmëngjes, Fatmirë, sa ju është sot me ne, kënaqësi si të jemi së bashku përmjet Skype-it. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit shumë që më keni ftuar, po më vjen keq që nuk u pam Tiranë, po edhe kështu nuk është keq. Me siguri do kemi mundësi të tjera sa herë që të vish në Tiranë, patjetër në programin ton jemi mikpritur. Regjia na ngrim pak zërin e Fatmirit këtu në studio. Ne nisëm me batutë dhe me humor pjesën e videoklipeve, po ka shumë aktor apo jo që bëhen pjesë e klipeve. Ke marrë ndonjëherë një propozim Fatmir? Po, me të thënë drejtën, unë i pritoj shumë klipeve dhe zakonisht kom refuzuar, po mënoj të jem pjesë të ndonjë klipi për faktin që ato qëndrojnë një kohë gjatë në ku e diu ne marrin edhe shumë views edhe shumë klikime. Dëshmi, po. Po, edhe dora në zemër janë disa këngëtar të muzikës rap, cilët më kanë përmend në këngë të tyne, është Lumi Bi në një këngë, pastaj është edhe ky Moziku në një këngë tjetër, në ku e diu ne, diçka kur lidhej diçka me Mbi Pesh. Edhe to ka vazhdu deri te po çne çne Fatmir pikërisht e kjo tematik. Po nuk e di. Jo veç ta t'ju tregoj që derisa erdhi një ftesë nga një nga dy miq të mi shumë të mirë që janë Kresha dhe Festimi. Edhe, po më nëjë, smujta me i refuzu. Pra e kam një klip në të cilin kam lirë. Ai, pas ke një klip me kretën e ne, edhe lyrical song. Pas ke klip shumë i njohur, titulli këngës miku për momentin, nuk o kam bjen mend, po si do që tjetë në një klip kështu shfaqje shkarazi. E bukur shumë kjo. Po, e pranove si ftesë sepse erdhi nga miqtë tu, apo se the hajtë, po e provojmë një herë edhe këtë klipin muzikal. Më shumë kjo nga miqtë e mi. Dëgjoj, nuk e shoh klipin kur klipi bëhet të trajtohet si film, nuk është ndonjë gjë e madhe. Pra mund të jesh pjesë kur investohet në të, kur bëhet interesant. Kur ka një prodhim të mirë, po, gjë serioze, punë serioze. Ndodh një ashtu big production, themi. Fatmir, një aktor i njohur siç je ti, padyshim që merr propozime pafund. Ne po un po ju drejtën tem me bisedën. Merr propozime për filma, merr propozime për seriale, dhe fatmirësisht kur ke propozime, do të thënë që je në treg. Ka pas periudha që ndoshta nuk kanë ardhur këto propozime dhe si e ndjer? Çfarë ke përjetuar me veten, dyshimet, pyetjet? Me thonë drejten, unë e di që, themi, me që e përmende tregun, unë e po e quaj skenën, e di që skena e shqiptarve Shqipëris për një kohë të gjatë ka qenë më pak e informuar për rjedhat, themi, kulturore edhe për personalitetet e personazhet që silën vërdal në këtë farë skenën tonë, themi, kosovare, edhe pse nuk para pëlqeti ndoj kështu, po kështu realisht është. Unë nga regjistrimi im në Fakultetin e Arteve në vitin 2000, edhe deri më sot kam pas një fat që... Në Prishtin gjithmonë, po? Po, në Prishtin, po. Kam pas një fat që të punoj dhe të jetoj nga profesioni im edhe si aktor, po më vonë edhe si producent filmash, pa ndërprerë. Do me thonë, unë kam pas një fat që të mos ndalem, po thuaj se asnjëherë pas në muajt e pandemisë. Fatmir, nëse më lejon të vazhdoj pyetjen, Ariola, se do doja t'i qëndroja pak. Mendon, Fatmir, se është për shkak se dhe vlera ekonomike në të cilët, për të cilën investohet në këtë fushë është më e lartë në Kosovë dhe në Shqipëri mungon, për shkak se ndoshta publiku shqiptar nuk është aq dashamirës ndaj teatrit, filmit që prodhohet në Shqipëri dhe në Kosovë ndodhe kundërta. Pse mendon se
në Kosovë keni ka shumë prodhimtari. Apo thjesht ty të shkon emri me fatin tënd edhe e ke të shkruar që në lindje. Nuk jam, menoj që këta emrat Fatmire e Fatlume jonë pak palidhës, në gjysht ta para përcaktojnë. Nise fatin të mire pas ke pas Fatmire. Jo, mendoj që dhe kam punu. Po, mendoj. Nuk, kështu, përsa i përket investimeve, nuk shë që dalojmë shumë në mes Kosovës dhe Shqipëris. Mm-hmm. Shqipëria ka diçka që nuk e ka Kosova, dhe besoj që Kosova ka diçka që nuk e ka Shqipëria, prandaj linë nevoja për një bashkëpunim më të madh, edhe kulturor, edhe artistik. Ta nxom tek unë qka lakmoj në Shqipëri, janë show programet të mëdhaja dhe investimi tyne i madhë, që pa dyshim zanafilën e ka tek show programet italiane në fillet e tyne. Kurse ne në Kosovë jemi në më të paraprirë që të zhvillojmë e të investojmë më shumë në debate politike, se sa të temi në një show program të madhë, ku mund të angazhoheshin 20-30 aktorë, 50 aktorë, regjisorë, skenaristë. Ky është dallimi. Ne jemi pak më mirë me sitcom, pra me seriale. Unë kam lujt rolin kryesor në serialin Kafeneja Jon, i cili ka zgjat i 360 epizoda, që është një rekord. Wow. Dhe është ndalë në kulmin e ti. Çdo epizode serialit ka mbi 1 milion klikime. Dhe kjo është një sukses interesant dhe që bën themi një farloj dalimin në mes të Kosovës dhe Shqipërisë. Mm-hmm. Përsa i përket filmit, po thuj se prodhojmë njëjtë. Kosova e ka një 10-vjeçar kështu eksploziv, përsa i përket sukseseve, mm-hmm. që po kulmon si vjet me filmin e Blerta Basholit, Zgjoj. Pra, kemi ca dalime, po kur zbresim dhe shtojmë, aty jemi. Me Shqipërinë ke patur bashkëpunime në të kaluarën, apo jo? Po, unë kam pas fatin që t'jem producent në filmin e të ndjerit miku tim Gjergj Juvani, e Njët janë largë, një dram kosovare, jarë zakonshme. Pastaj në të gjitha prodhime tjera të mija të radhës si producent, Shqipëria ka qenë ose koproducent minor, ose në mënyrat ndryshme kemi pas bashkëpunime dhe i bashkëpunim vazhdon tjetë. Para një ave kemi marrë lajmin pak më pak si një avë mdukët, që Qendra Kinematografike Kosovës ka subvencionu projektin e radhës, që quhet Luna Park. Urime. Si quhet? Luna Park. Luna Park është skenar dhe do të jetë në regji të regjisorit të ri shqiptar, Florence Papas, mm-hmm. dhe është po ashtu bashkëprodhim në mes të Kosovës, Shqipërisë, Greqisë dhe Italisë. Oh, wow! Kur është Shqipëria, Greqia dhe Italia. Shumë i bukur. Sa mundet një aktor ta përballoj, le të themi, egon e vet në thojza, duke qenë vetëm producenti një filmi dhe duke mos dalë përpara kamerave? Unë në të gjithë filmat ku jam producent, para pëlqej që të kem ndonjë rol të vogël. Sa për trailer. A, se lë do me thëmë pa një rolle. Si iqkok që dilte, si iqkok që nëzirte fëtyrën e vetë. Pak për shkak që kur je producent është një barë shumë e madhe. Do me thonë dush me umare dhe me qërapa edhe me, ku e di une, me gjupa e gjëra tjera. Nuk me lokacione, me kështu që të ngellet shumë pak ko për me umare me rolle. Po më bukur producent apo më bukur aktor? Unë, natyrisht që kjo e pozicionin producentit është diçka që është e blerë, ka ardhë më vonë, pra nuk është, themi, ajo për cilin unë kam ardhë në këtë profesion, unë dua të jem aktor dhe vetëm aktor, por me një eksperiencë të caktuar, linë një farë nevoje që të merësh edhe me punë tjera, si që është kjo, sepse kur je një kohë të gjatë në setë dhe shet dikun mangësi, shet dikun avantaje, kështu që kjo është ajo. Mm. Besoj se ama, kur ti ke një rol si aktor, ke një kohë të kufizuar për familjen. Kur je producent, kjo kohë e kufizuar bëhet pothuaj se zero. Se do t'jesh, nuk do t'jesh vetëm kur është roli yt në skem, po do t'jesh gjatë gjithë kohës në shesh gjirim, apo jo? Po, është komplet e natyrshme, edhe pse ka dhe pozicione tjera të cilat të zavendësojnë në set, si që është line producer edhe pozicione tjera, për është plotësisht e vërtet kjo si e menaxhon kohën tënde midis punës dhe familjes, duke ditur që... Dhe sa të bie apo i bie në qafë gruas?
I bie në qafë gruas, a mu i pak kafe me pis. Pa tjetër, pa tjetër. Me marë qik vetën, pa të mirë se pyetja e vështirë, a? Jo, nuk është as pak e vështirë. Të gjithë më njohin, po mënoj këto në Kosovë si njeri familjar, njeri që gjenë kohën e vetë për, po mënoj për familjen. Unë e kam bashortë në ti me zanën dhe i kam dy fëmi, dy djemë, Malin edhe Lisin. Ata janë për mu gjithë shka edhe... Në qofë se i qesim në kanar, nuk mund të krasot kur familia me punën dhe gjithmon familia për mosh në plan të parë. Mundohem që t'jem pra antyne për qëfar do nevoje, për qëfar do feste, si dhe ata në raport me mua. Kështu që menoj që jem një balansues i mirë në mes të punës dhe të themi obligimeve, në thoj za familjare. Me qënë se vim të kjo pjesa familjare, letë mbetemi këtu si po kalon kjo periud, festash në familjen tuaj, apo si e keni tradit të festoni? Me të thonë drejten, ne jemi, si dhe mos bashortja e mzana, është një adhuruse madhe e stolisis. Dhe ne fillojmë stolisjen paralelisht me qendrat e mëdha evropiane të anëzome shojmë kur Berlini ose ndonjë qendrë e madhe i ka qitë dritat në shesh, atër i qesim edhe na në shtëpin tonë edhe në banesën tonë. Dhe pomenoj festat për me i festojmë e dojmë këtë periud vitit, por kjo korespondon gjithmonë me gjirimet e fund vitit cilat unë zakonisht i kam që janë programet e ndryshme të vitit ri ku e diune dhe gjithmonë jam themi deri ka në prag të krishtlindjeve jam jeme pak i angazhuar ose në montaj ose në gjirim edhe përse gjirimi kryet deri atëherë por themi jam në procesin e montajit dhe si me thonë jam pak i shkputun prej kështu festës ditore por nga nata e krishtlindjeve deri për vitin e ri e deri me 2-3 janar jemi bashkë po thuj se gjithmonë. Pra nda e lam intervjisë nësot në rion. Po gjithse si unë kam parë duke të ndjekur dhe në Instagram, kam parë që e rekuperon shumë mirë atë kohën e humbur me udhëtime edhe të gjata në New York më duke të ishte udhëtimi fundit. Në Moskë më duke të kur pa. Në New York me familjen time gjatë nëse zgaboj ka qenë, po, gusht... Shtator ka qenë. Po, në shtator. Kam qenë në Boston, në New York. Është një pjesë Amerikës që unë, po mënoj Amerikën adhuroj, jam një pro-Amerikan jashtë zakonshëm. Më pëlqen ai sistem, më pëlqen ata njerëz, më pëlqen jeta e tyre pa komplekse në krasim me këtë Evropën perëndimore. Në New York kam shumë njerë cilët i dua dhe besoj më dojnë dhe gjithmonë është knaci me shku në Amerikë dhe me i vizituar. Si turist Fatmira po e synon edhe ndoshta tregun Amerikan? Shumë kjo pytje e ranë. Jo, nuk kam andra të tila, Amerika është gjë e madhe, nuk shkojnë gjithmonë me talent. Unë besoj që duhet të lindësh atje, të zhvillosh atje dhe të gjitha përpjekit t'i bësh atje. Ndrysh është vetëm një fat gjigant të cilin mund t'a kesh ose mos t'a kesh, por jasë që pëndodhë që edhe me prodhime tona nga Prishtina, nga Kosova, të jetë mundur t'aspirosh edhe gjëra në Amerikë, si që kanë qenë filmi me trajit Shkurt Shok, si që është tash filmi Zgjoj, si që kanë qenë edhe prodhime tjera cilat kanë qenë afer të themi nominimit, për asë njerë si kë filmi Blertës. Ajsa, qka Kosova banor, ata i kanë investim në miliona euro për filmat e tyre, por ne me investime shumë të vogla, kemi arritur të shkojmë dhe po shkojmë drejt Hollywoodi. Dhe në fakt është një knajsi shumë e madhe, kur krenohemi me arritjet e shqiptarve të Kosovës. Desha të të pësë pak, Fatmir, të kësa bën një retrospektiv, me që nëse jemi dhe në fund vit tani, të kësa bën një retrospektiv, cilin vlerëson si arritjen të ndë më të madhe? Nuk po di që ka me ju thonë, edini që viti 2020 ka qenë vit i poshtër, vit i keq, pjesa e dytë e viti 2021 ka qenë shumë produktive, për faktin që të gjithë filmat e grumbulluar në dërvite, si me thonë, ashtu si një tornado ulshun dhe u desh të realizohen. Unë, po them, si aktor, mund të cilësoj si një, si aktor dhe producent në të njëjtin vend, mund të konsideroj si një të arritur të madhe
filmin Nëntor i Ftoht, pjesëmarrjen e tij në dhjetra festivale botërore të kategorisë A, e sidomos ai në San Sebastian në Spanjë, një festival i kategorisë A gigant. Ka pas të suksese tjera, po këtë le ta konsiderojmë si njonin prej matë mdhejve. Vitin që lam pas në Qershor dhe Korek dhe Gosht, kam pas fatin që t'jem koproducent në filmin Illyricum, një film që, që është në prodhime sipër në procesin e montajit, post-produksionit, dhe besoj që ky film do t'jetë një rritur e radhës edhe imja individuale, edhe filmit, po edhe 13 aktorve kosovarë që kanë marrë pjesë në rolit të ndryshme, tunis prej rolit kryesor e të poshtë. Fatmir, duke të të ngacmuar pak dhe duke parë që je përgjigje me të vërtet sinqerta dhe ndjej këtë gjë, doja ta zbrisja bisede në një tjetër nivel, ore po për artistët që shkojnë të Bigu, çfarë mendon? Që shkojnë tek, më falë? Të Bigu. Se kemi pas kemi pas fundin Big Mamën për shkakun, e cila është komentuar shumë, besoj se jeni mikesh, jeni pjesë e showbizit së Prishtinës, Kosovës. Është një yll i madh, jemi pa disa herë në xhirime të ndryshme, sidomos të vitit 3. Kam një respekt për to si këngëtare dhe natyrisht si prezentuese. Po vetë ç'o opinion ke për këtë lloj formatesh? Të pastër, të sinqertë. Unë mendoj që këto janë biznesi mirë dhe duhet të trajtohen si tilla dhe kështu i shoh. Po mendoj duhet të ndodhin, duhet të bëhen, po populli duhet ta kuptoj krejtat muhabet si një loj dhe unë po e shoh në rrjetet sociale dhe pse dorën e zemër, ndjek ndonjëherë ndonjë klip, ndonjë premje që postohet në Instagram ose sepse janë shumë popullore, dini, më tepër flitet për Big Brother në portalet kosovare sesa për sukseset e mëdha të kinematografisë kosovare dhe kjo është në rregull sepse marrin klikime, marrin shikueshmëri tek e fundit ky është trendi. Ky clickbait generation. Do ta kishe pranuar ftesën? Jo. Jo, nuk dua të them që ata që pranojnë bëjnë gabim, sepse doj një loj të tilë, loja është një trampolin e mirë, sidomos për ata që duan t'jenë prezente, t'jenë të popularizum edhe në regull, për unë e konsideroj që populariteti ose sukseset që t'i sjellin këto profesione duhet vinë në bazë të punës, në bazë të asaj që ka ti prodhon, që ka kryon, e jo në bazë të asaj se si flenë, se si lahësh, pse si hambuk, këto janë është një farë lloj duhet mbetet intime. Po, sjellje bazike, po e kuptuam. Po. A dhe nuk e shoh veten edhe pse një ofertë e madhe financiare milion që ndoshta do të mbinte, po. Do të thojë jo. Po për 1 milion euro tani Fatmir do ta kishim menduar. Euro po. Lek ti përdorim vetëm në rrugën e kombit për ta pagu. Euro, 1 milion euro. Në rrugën. Mirë, ne përmendëm edhe reality show-t, megjithatë kur vjen puna, Fatmir, në fakt në gjithë intervistat që kemi realizuar me aktor edhe regjisor shqiptar tregojnë që ka një vështirësi shumë të madhe për të mbijetuar në treg, duke sikur është një treg i papaguar mirë të paktën në Republikën e Shqipërisë. Po tek juve a ndodhet e njëjta gjë për sa i përket komoditetit, le të themi financiar, a mund sigurohet nëpërmjet këtij profesioni? Dhe e dyta, a do ja rekomandohet si profesion fëmijëve tu? Po them kështu, unë jetoj nga profesioni im në Kosovë. Jetoj, thash, kam pas fatin në moshën tem, 18 vjeçare, kam hyrë në punë në Teatrin Kombëtar të Kosovës, ku nuk kam qëndru ma shumë se një vit, sepse kjo fakti që t'jesh në punë me dalë rroga me të parin, më jep pak një farë ndjenjë të ashtu klaustrofobike, në kuptimin që nuk dua të varëm ose të jemi kërmentë një institucion. Por të mendosh që me cilin do prej profesioneve që unë kam, që të shkosh në mënyrë komode, të blesh një vill 5-600 mijë euro, e të jetosh në këtë nivel, është jashtëzakonisht e pamundur. Pra është e pamundur. Por të jetosh mirë, të jetosh të kesh një makinë, një të jetosh një jetë, themi, një mirë që një jetë qetë. Hajtë të themi pak nivele më shumë se jeta modeste, atër po, unë jetoj nga këtë profesion. Po fëmijëve?
e kam pas këtë fat. Por që të bëhësh i pasur në kuptimin monetar, që të kesh patundshmëri, të kesh tjetë, jo, është e, në rrethana të cilat ne jetojmë është realisht. Kështu që me këtë që po na thua nuk doja këshilloje fëmijëve nëse nuk do ta kishim pasion siç e ke dhe ti. Jo, unë fëmijëve ju këshilloj çka do të zgjedhin, le të provojnë të jenë më të mirët. Pra edhe nëse vendosin të bëhen ku e di unë jurist apo doktor apo mësues, të provojnë në punën e tyre të jenë më të mirët. Kjo ka garanci. Fatmir, shumë faleminderit për këtë bisedë të gjatë dhe shumë të sinqertë. Mua të paktën kështu më erdhi, besoj dhe publiku që ndoqi që nga shtëpia dhe të urojmë fund vit të mbar, festa të mbara dhe sa më shumë begati dhe harmoni në familjen tënde. Faleminderit. Pastaj një urim të fundit për festat e fund vitit për gjithë shqiptarët. Un i uroj të gjithë shqiptarët kudo që janë, pra edhe në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë, Lugin, Malzi, e kudo në diaspor, pat shëndet, begati, gëzuar krishtlindjet, gëzuar vitin e ri dhe vetëm fatë shëndet për të gjithë. Kjo ka rëndësi tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Fatmir. Skype-i na dikton të jemi ndoshta pak më ndonjëherë Arion si përfaqësor në bisedë, megjithatë një profil të mirë do donim të ta bënim kur na vjen në Tiranë, të mirpresim në studio. Me shumë kënaqësi. Faleminderit. Ishte kënaqësi të përshëndesim, të urojmë ditë dhe vit të mbar. Ne gjithashtu ju përshëndesim edhe ju të dashur miq, takohemi nesër gjithmonë në orën 7. Ciao, ciao. Faleminderit që keni qenë me ne. Shihemi nesër.